Shukar alinamenca në nevi pjen gjedicia pe Romani Qip, nacional unu instituti vësho publiku në Sastipe, informil në kea një Kosova si shëllu dëshushtar gjenë infektime e viruseja COVID-19. Shërnu Ministri Albin Kurti, Arak Tola e Kosova ke presidentia Shim Taqi, a që venamenca rëvështë e informin gjoven mai bukli. Sërsu lepargë më angle dhe rani Kosova, gjia kanë o gendo e infekti me gjenengo e viruseja COVID-19, restla ano shëllu dhe shtargjen. A kala informacije dhe ndile kotaro Sastipesko Nacionalunu Instituti taj Ministri Vashu Sastipe Arben Vitia. Numai o lendara vela shukarno në vipe ka i një panj neve o vipja saslile, kotaro koronavirusi, kote gjia kana sa saslile, sho personia. Numai o sastipeske ofiseria kare ne dizunen të respektine no dende regulative, dende kotaro institucie ka i te beshen anu pere kera, gjikana na nakhela akaja situacija. Ania Verigo, Sheruna e Kosovake infermirenge o Dako, Naser Rustemaj, rodingja kotare ministre avasho sastipe taj qeku u kë, ka i te zoravelo gendo e sastarnengo, ani infektivu një klinika paloso dote t'i knardilo kapaciteti taj o mangipja si majbare gjikana marnape virusea COVID-19. Numai avas denut noi sastipeske ministriako Faik Hoti va kergja vasho RTK, ka jo sastipaske profesionalistia kerena sa maksimaluno vashte marempe e pandemia COVID-19. Ani javë rigu o tëmesku presidenti Hashim Thaqi avdive adi kergja bëshipe Shërunencar e politiku në partijengo vetë vendosja taj LDK, panglo e avut në bëgjakja palo pera vipera i pesku kurti. Ano beshipe lele kotor o shërune e vetë vendosjako Albin Kurti ta o shërune Kosovaka Demokratikuno a pamglipaska partijako LDK Isa Mustafa. O presidente Kosovako kargolen vasho konsultipia panglo avutne bajakja kola manglape te lelon palo peravi pera i pesko kurti kotaro son beshipe. Numai palo beshipia kola sinele o presidenti ka gjukere lano beshipe i ne shërune PDK-esko, prekalo presidentesko ofisi o karipja bichaldile vasho sa parlamentarune partije vasho konsultipia palo krerimi situacija ni Kosova. Taharasi ta gjukerela në oporo kabineti, e shërune e AKS-ke partijako, Sërbjuna listako, shërune e nismako, taj reprezentjen kotare grupa Show Plus. Shërono ministra në obligacija palo beshipe presidenteskova kjerga ka i poshukarsite adi kjergono alo Saripja, prekalo Kurtio presidenti nane shukar te lelpe e navencar kotaro partije, numajte dele data e neve alo Saripjengo. Shëruno e LDK-sku Isa Mustafa palo beshipe presidenteja vakereja ka i nani o vakti vashte oven alo Saripja, ano vakti ka nasi pandemia. Numai o Mustafa vakerde ka i navakarde e presidenteja vasho nave Shërune ministresko, numai vasho vullneti vaj gati Saripe e politikune subjektengo. Ino Shërune PDK-sku palo beshipe presidenteja Thaqi vakereja ka i si hipokrezia te vakergol vasho avri rendun alo Saripja, ano vakti e pandemijako, ova kerja ka jo PDK, a qola ani opozicija. I gjuna rakjate o Kosovako rejpeani obligacija Lela DCP, o ashte Cidel e tarifa shëll për shëll, mamu jo produkja e Srbijake, e taj Bosne Hercegovinake, numej Lela DCP te aplikinel e masa vasho reciprociteti e Srbija. Shërono ministri ani obligacija Albin Kurti anglosot e lela kava decisipe vakera ka i shërdela o gradualuno reciprociteti sari averipe tarifako, taja kaljo vipea, referin gjola reciprociteti numa e Srbijake, a e Bosna taj Hercegovinake, cidin gjola e tarifa shëll pe shëll, taj bizo nisavo javer decisipe. Шефа Европа ка унјаке офисеска ни Косова Наталија Апостолова храминга на социјалу нерафина панго е ЦДП е таксако котаро Косова Корејпе. Е Апостолова шефа Европа ка унјаке офисеска ни Косова реагиндо е на ЦДП таксако котаро Косова Корејпе, маму јо продукција е Србијако, та е Босна Херцеговинако, лепарја кај ошукар кој шуне ледипја си мај шукарно дром ваште маремпе пандемија COVID-19. Akale Dromea në oporo Twitter profili u lavja i një deklaracija e Jozef Boreleski, reprezentja vruna politikako, Evropaki Unijako,
le parindo che si sciucarno a giucherdo o decisi per i pescovasce ci dingo le taxa. Numai si reaghi pe inicotare ambasada America che ni Kosova reaghi in ghea palu cui pe anu zorali pe e decisi pesco e Kosova che rai pesco vașo cidi pe tarifaco tai civi pe reciprocitetesco. E cu America că tema sine claro va kerde ca e Kosova mangla pe tecidele tarifa tai tena kerel neve sa matrande, odoleske ca odola politike ca lavna e Kosova ke dizunen, tai kerena paripe e Kosova ke ekonomia ke hram inge America ke ambasada ni Kosova. Akala mase kerena buderi problemi ano vaktika no e cu America ke tema pa kiana ano lekani pe e uchalinengo pampuresko tai autostradako, kola restile kotaro dui riga, Kola ka keren ekonomia ko evolviripe, on ka implementingon tai ka keren manglarde rezultatia vaš suksesuno dialogo. Sermase kola lilile ani Kosova kotaro raipe sini kai tanei klolpe avri kotaro ker, kote buderi Roma, Chile, Bizobuti, numai vašte sigurine no lenge maro e fuš Kosovaki komuna, ajutinela e komunitetien Roma, Škalije tai Egipćanje. Sako adive e 2 mile marenca. Pali creierimi situația cotaro coronavirusi buderi Roma cilioi buzo butit numai vaște sigurine no lenge maro e ajutinela e Rome nașcalien te egipcianien sakova dive 2000 marențar. Ulavi pe maresco vela kher po kher cotaro comuniteteske volunteria anorami e tale ajuti paske shtabesco vaše emergentuni situația ni fuș Kosovaki comuna. Falemendere pi kuriatorit tot comunës bërën Borishës, që na ka pru bok edhe pi këtynve që po jetë si në këta për neve. Allah është problem pi komune që po na bim buken. A men që ka va mangroa në eno, do në këpë mu zhilin që, paliminerës, a men që ka va cara i klod, sa men që vi maj bu cara të po mu zhin, a men. Se s'kem që ama ongër, me punu, s'po këtë zoj me dalë me punu, onë në nuk kana, faliminerës, 2 kila bok, 2 kila bok, që mi bje faliminerës pe tina. Ku me dalë me punu, kjo e rase që është koronavirusi, s'po kena mundësi me dalë me punu. Me na ku të lirë, kena dalë, ma mirë, kena po të pak punë, se po na ishëm qarkolla, ishëm ta shpishëm shpe. Falem dherës, që ta bukën për na, komuna për na i bje bukën, gjë me ndjesë, për bukë për na i binë, falem dherës, Allah ishë për bleft. O Allah të dëltë me svako hajre, o dëltë të shtë të maro bereqeti, o Allah gjerishanë hu të dëltë me svako hajre një dunja e me khireti, së lehen dzenë hem kërna, ka kja buci, ka i te pomožizën të pesë o Roma, së se ti që sa kozi slasa, zna që i maro, mes ju mje këtër këda sa o lavo këtor. Allah në dëmovë, kretar, bërën berishën, Allah është për blef komunën e fushë Kosovës. Na jemë si vëlletar e këkrym këtë punë, të këtërti, ku të ka nevoj, na jemë këtës do të ndonë, për popël do të punojmë. Sherun e fush Kosovake komunako Burim Berisha va kerda ke situacija si to itali kontrola ta e komuna kere lasa va shajuti pe olake dizunengo. Jan disa shtylla që paveprojnë në parandalimin e kësaj epidemie, pandemie, dhe shpresojmë që do të kalojmë zbashku këtë smundje. Është komuna me masat e veta, me dezinfektim, me shpërndarje ushqimesh, me larje rrugësh përmes dezinfektimit, me pajisje shëndetësore, me pajisje të ÇKMF-s, e cila po bën të pamundurën që të mos kemi asnjë rast. Është ÇKMF-ja që po bën një punë shkëlqyeshme, është komandoja stacioni policisë që po ashtu po bën një punë shkëlqyeshme në fushë Kosovë, janë qytetarë që po respektojnë gjitha masat, edhe na, dhe janë izolu dhe vetë izolu, është kryqi kuq, janë bizneset, janë donatorët, janë që të gjithë, dhe po shpresojmë që do e kemi një situatë të favorshme në komunën e fushë Kosovës. Osa organizipe të ulavipe a gjithi pasko vela prekalo talo shtabi vash emergentu një situacija një fushë Kosovaki komuna, Kova organizisalo kotaro shtar politiku në partije, taj trin organizacije, komunitetjengo, Roma Shkalijet Egipçania, ani fush Kosova. Dhe në kuadrë të këti organizimi, kemi marë aksionet të ndryshme të cilën e kam bështetër kuvendi komunal dhe donator të ndryshëm diasporës dhe Kosovës dhe disa shoqata tjera. Pra,
Në kuadrë të kuvendit komunal kemi jemi duke shprëndar çdo dit për të gjitha familjet në fushë Kosovë buken, për çdo mëngjes po a dërgojmë buken se cilit në shtëpi, si pasoj e kësaj epidemie të cilët njerëzit nuk po mund të lëvizin dhe për këtë arsye po a dërgojmë se cilit buken çdo mëngjes në shtëpi dhe këtë po e mëncën kuvendi komunal i fushë Kosovës. Telepara ka një fushë kosovake komuna na numaj Ullav Dilomaro Sakodive, numaj ajutipea e fushë kosovake komunako, taj organizacija UNICEF, Ullav Dile oftoshullu penda higienake paketja, taj prekalo diasporako ajutipe, Ullav Dile i njashel familjenge, varo. Besa farim dirë të vëpi juve, Ridvan Goshi, pi femiz bobës ton, Goshi, Gjevështë Qerim Gora, Bashim Krasnici, Rësul Makreshi, Mohamed Arifi, gjithë sofin e juve, si një mundu me bërën berishin, a këni bu mundësi, për më shpëndo këta bëk, logjës tonë, me dërtit ka nevoj. E vjen të knoqëm. Po, vëndë të nëresht, e vëso ka nevoj, zë në munolic. A ka vësi në sasu, gëtë sari janë vëshin e vipjengi edicia për Roman një qip, më nga ato me nge shukar në palo, mesmer divet të i shukar një rat, a qojena në tumare kjera beshen antre.